Me trajnerin e vazis në qikizim Leonard Kola, sa po përfëndaj etapa parë, Kola dhe pam që grupi i qikizim e Kuqë Blu ishin gati të gjithë në finish, por Bruno Kola vetëm në qaset e fundet e humi finishin. Ndojten ishtë një gorë jo zëkonisht e fështirë sot, ushët atmosferike, vetë pedalimi sportisa që bojnë një mesatare shumë e lartë për nivelin e Shqipënis. Duhet fëllëmëre djemë dhe Vlaznis për kontributin, për sakrificin që bojnë nësot, patëm në defekte, rëzime, prapa rritën tjene në grupin e parë, tre sportistët kryesorë, Vlaznis ishin në grupin kryesus. Vetëm kjo erë dhe kemë fatë falpunë si kena bëhatë është disa kohë, që është në fitën të janarit, për me ringrit dhe herë qiklizmin në remojat më të natëve qiklizmin që të rrëve, shenjët i kena vanë që jena të rritë gjithë ditë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Qiklizmit, Anxhaku, sa po deklaroj foli me superlativa për Bruno Kolën dhe teksoj një frazë, nëse është rikëthyrë me mend në kry, këtë ishte ideja, a i është kampioni Shqipërisë i arshëm. Shpresojmë, nëse vjen mas një dëmtimi zjatë, disa për një kohë shumë zjatë, bële vjen me rekëthimi tjeja, është për ditë e më njërë në formë, sportive vjen për ditë e formativë, dhe të teksoj nuk është vetëm Bruno në kjetë, është dhe Mateo Bala, është Marcella Gola, dhe shumë djemëtri, dhe Bekim Davili, shumë djemëtri, që kanë dhe një kontribut të jashtëzakonshëm këtë aktivitet. Kras Bruno Kolës në finish ishin edhe Mateo Bale dhe? Dhe Marcella Gola. Kjo treshe dhe tjetë baza e ekipit në këto tre etapa? Pa dyshim, kjo është baza, është bërfama skuadrës, për qiklizme me tre vetë përban ekipin. Shpesoj se të pasi këtë aktivitet ka dhe renditje ekipore, shpesoj që në ramjullin si ekip një vëllësin dhe vitin në parë. Ku që janë emrat e tjerë që kongrojnë për vëllësin? Janë djemë tri, duhet i falemaj edhe ato që kanë bëhatë kontributin e vetë, Flavio Bleta, gjallëri Mateos Hoxha, duhet i falemaj edhe ato për kontributin që varën këtë aktivitet. Qa presim në dy gardë të tjera, duke dhe që janë edhe malore, por pak edhe koha keqë në dhe përbërë? Të më bretën, gara malore është ka një specifikë të qanë, do në shumë përgatitje, shumë sakrifica, të pale edhe kushtet atmosferike si nuk janë përshtash për këtë aktivitet, shpresojmë që njëzët të ambyllim me sukses, mos kërë në një dëmtim kërësore, jërë sportista, si të shesat janë shumë fështira në këtë ambjent me lakshtin, shpresojmë të ambyllim me sukses dhe këtë aktivitet. E së finon Vlaznia këtë trofe, jeni shperë për para garës me optimizët? Pa dëshim Vlaznia gjithmonë hinë për fitu, shpesojmë se së gusë dhe sot që ishën detaje që na penalizuit dojnë me vëndit. Ne dojemi gjithmonë atë për kumëru për vendin e parë. Suksese. Falemderit dhe juve.